Ka nisur alokimi mjeteve financiare tek qytetarët për subvencionimin e izolimit të shtëpive. Janë mbi 1.000 qytetar që kanë përfunduar punimet në shtëpitë e tyre, derisa jo të gjithë i kanë marrë parat nga fondi Kosovës për eficiencë të energjisë. Nëse fondi është në proces të alokimit për ata që i kanë plotësuar të gjitha kushtet e kërkuara. Përkundër faktit që gratë kanë pasur përparësi në këtë program subvencionimi, numri atyre që kanë aplikuar është vetëm 2% krahas numrit të përgjithshëm. Kështu bën të ditur për Kosova Press filloi jetë konjui nga fondi Kosovës për eficiencë të energjisë. Konjui thekson se marrveshjet e para vetë se janë nënshkruar me qytetarët të cilët kanë kaluar të gjitha proceset e verifikimit, ndërsa shton se çdo ditë dalin para në llogari të qytetarëve përfitues. Pavarësisht se ka ende kohë për t'i kryer punimet, konjui shprehet se gjysma e qytetarëve në kohë kanë përfunduar ato. Tashmë është përmbyllur i tërë procesi i vlerësimit të aplikimeve. Fondi ka pranuar gjithsej 3.321 aplikime, ku rreth 1.010 janë aplikime të cilat janë para portën e auditorit dhe janë në listë të pritjes, ndërsa nga aplikimet e tjera janë lëshuar 2.150 letra të para aprovimit. Në këtë fazë jemi duke pranuar aplikimet për disbursim, do me thonë kërkesat për disbursim të parave, dhe janë mbi 1.000 persona që tashmë kanë lajmëruar fondin që kanë përfunduar punimet. Marrveshjet e para vetë se janë nënshkruar me qytetarët të cilët kanë kaluar të gjitha proceset e verifikimit dhe për çdo ditë po nënshkruan marrveshje, për çdo ditë po dalin para në për llogaritë e qytetarëve. Që pothuajse gjysma e qytetarëve kanë përfunduar punimet, të gjithë qytetarët që kanë marrë letrat e para aprovimit kanë 6 muaj kohë prej kur kanë pranuar letrat e para aprovimit, kështu që ende është herët. Megjithatë, konjui tregon se ka raste që qytetarët po thrasin fondin, ende pa kryer punimet. Për çfarë bën thirrje përfituesve që të mos lajmërojnë pa përfunduar në tërësi punimet sepse vonohet procesi. Gjatë kohës së terrenit janë hasur disa familje të cilët kanë lajmëruar fondin që kanë përfunduar punimet, kurse kur ka shkuar kompania verifikuese ka parë që punimet janë ende në proces dhe kjo prolongon procesin për shkak se kompania do duhet të rikthehen përsëri tek ato familje kur ata të kenë kryer në të vërtetë punimet dhe këto familje shkaktojnë vonesa edhe tek qytetarët e tjerë të cilët vetë se janë në pritje sepse kanë përfunduar për një mend punimet. Dhe kështu vonohet procesi dhe unë ju lutem me këtë rast qytetarëve që të mos lajmërojnë fondin që kanë kryer punimet pa i bërë ato, sepse pastaj kompanitë do duhet që të shtyjnë procesin për të gjitha familjet e tjera dhe ata që kanë kryer të tot punimet dhe që janë në listë të pritjes. Përkundër faktit që gratë kishin përparësi të subvencionohen me 5% plus, vetëm 2% e totalit ishin përfituese gra. Grat janë subvencionuar me një 5% plus, po përkundër këtij fakti, të thot numri i tyre të cilët kanë aplikuar si pronuare të shtëpive është i vogël dhe është vetëm rreth 2% të totalit të cilët kanë përfituar. Mes tjera, shkonjui tregon faza që duhet plotësojnë përfituesit deri tek disbursimi. Qytetarët në momentin që dorëzojnë kërkesën për disbursim përmes emailit disbursime@fke.vizrks.net, FKE-ja i merr këto kërkesa dhe i liston, i ruan, do të thotë i fajlon, dhe ato mandej shqyrtohen nga komisioni verifikues për të parë nëse dokumentat janë të plotësuara. Dokumentet e plotësuara, do të thotë siç duhet, dokumentacioni i plot dorëzohet tek kompanitë verifikuese, të cilat janë të ndohme sipas regjioneve, dhe këto kompani verifikuese mandej i kontaktojnë familjet dhe shkojnë i verifikojnë punimet. Kur kryen verifikime në punimeve, ata hartojnë një raport të detajuar të cilin e dorëzojnë tek fondi, me cilën dëshmojnë që punimet janë kryer si pas marveshës, do të letrës e para aprovimit të cilin kanë marrë qytetarët. Në momentin që fondi pranon raportin, këto raporte mandej shëndrohen në marveshët të disbursimit, për të cilat qytetarët i pranojnë në e-mailin e tyre, bashkë me kohën kur mund të avin të nëshkrujnë. Si pasaj, sfidë në këtë projekt mbetet plotësimi dokumentacionit. Ajo thot se shumë qytetarë që dorëzojnë kërkesat për disbursim nuk e plotësojnë siç duhet dokumentacionin e kërkuar.